Po, me kënë e si. Komunikimi që Zotin Meta pati me oficerët të policisë. Unë, kur vija të një rrugë, po shikoja dhe disa portale që bëjnë, janë të paguara nga Dirama dhe nga Sorsi, që bëjnë lajme të rreme, si pas interesit tyre. E vërteta ishte që Zotin Meta nuk ishte në makinë me njëri tjetër dhe nuk ishte asë skort nga mbrapa. Që ta dinë gjithë, Ilir Meta nuk është pikaca. Nuk është si këta që levizin me eskorta dhe levizin me makinat civile nga frika atyre. Ilir Meta nuk pati fare rezistent. U tregua shumë i sjellshëm dhe shumë i edukuar. Ju kërkoj mandatin, kush jeni ju? Ju lutem jepni mandatin, për çfarë duhet vi? Dhe ata në asnjë moment nuk dëgjoni fjalën e Zotit Meta. Ata të gjithë vetëm tërhiqnin me forcë, tërhiqnin Zotin Meta, tërhiqnin mua nga ana tjetër. Ora, kush jeni ju? Më pyetën mua kush je ti. I thash jam sekretari organizativ i partisë, Filon Fisteku. Ju lutem, i thash. Na tregoni çfarë kërkoni. Do të vini me ne, na morën nga bluza, na tërhoqën në zvarr, ata ne nuk ushtruam asnjë lloj rezistence. Dash me fakte, eh? Mund ta shikoni gjithë. Jo, për të parë, ne nuk ishim bërë të makinës, ato mjetit, për të parë, unë kam qenë për zatë makinës, me që ju të rrishë, ishte si pasoje, jo, me që ju të atemi dëshmine dorës parë. O zonjë, më falë, ju qëfar do të bëni kur ju ndarin makinën 10 veta me kapuqë pa identifikim? Ju vetë personalisht, a mu të ma thoni si do reagoni? Do shkoni me ta? Po, tani, ju keni dëshmitarin okular. Po i pyes ju dhe gjithë shqiptarve, në rast se do ndaloni në autostradë nga një grup terrorist me kapuç, si do reagoni? Do i puthin dy faqet? Tani, të bëjmë pak serios. Dhe për më keq akoma, se duhet ta theksoj këtë element,